Kryebashkiaku është i tronditur. Atë kanë parë gjithë. Gjënë e të mija. Filozofia analitike më ka thënë, e njofë mirë, nuk kam fjallë. Më bëjë një mëndë atë, për sjellë. Një grojë mëndë që rëkopton më mirë, e një burë i mëndë. Për sjellë. Dhe unë, kërë ndodhë një godit e tjilë, shonë sjellë në ati që e kapsuar. Jo fjallët, më dhe fjallët. Nuk është e letë që të më marrin ka të drejtorë kryebashkia këtë Shqipërisë. Ja marrë. Pyetja bëhet këtu. Po këta deri tani thoshin që spakun e drejton Rama. Rama e Rasala. Të gjonit u thamë dhe një tjetër. Ata vazhdojnë me teorinë që bëhen këta kurban të vejshit për të shpëtuar të mdhenjë. Pra la, si për qatë mdhejme jo, të kanë. Edhe njerë. Një zvënd kryeministri majt ka ikur në ratisë do arestoj. Tre ministrat majt, shi këpse goglean këta, tre ministra i kënë burgë. Dhe mos haro pasaj si kur t'i rumorosh kryetarët e bashkive dhe personetet e të tjera të majt që i ka arestuar spaku. Po vim njerë të koha. Djonë ju dhe mija. Me antë kësaj kuptohet që s'ka Rama. Pse do aratisej Ametaj? Nuk i beson procesit gjyqësorë në Shqipëri, e ka thëmë vetë. Po s'paku. Mendon se është indikuar nga Rama edhe do bëhet kurban. Prallë, Rama e kishte njeri unë e dytë, pse Rama e ka denonsuar? E po e kishte njeri unë e dytë, po a i thotë kanë ngrënë darda pas shpinës time. Ma i zonjë, mua arsyën e të pandeurit më sjellë këtu, dhe si njohën arsyën e të pandeurit, ashtë mbrojtje. Si që nga njeri u i dyti Partisë Socialiste pas ka qenë kota atje, se kush e e qoj atje? Bëj, do të aji zvëns kryeministrë për të mos do të Rama? E dini ju që kryeministrë gjenë zjerë qeverin? Iku kjo, për vazhdojmë loje, nuk është vetëm këtu, ka tjera. Dere atjere thoshin që Rama. Aja, ta i rrasin përnda njerës dhe mbëj, ja ku i ke gati, morën drejtorët e bashkisë të Ramës. Rama i mori dhe ata? Êshtë Dasali o në burë këzajnë? Shikone të ju themi, të gjithë janë të trëmbë, i ke parë, të gjithë janë të shqetsuar, se përdora një fjallë jo të sakt, të gjithë janë të shqetsuar. Spaku e ka ndorë. Do të avrasin spakun? Dionet ju themi që. Unë kam qeni pare që kam thënë që nuk punon spaku se s'ka mbrojtje. Besoj se më keni t'i gjuar. Javun, mbrojtje në me njërë. Kam mbrojtje në, ku qishme. Pse? Unë nuk dish do bërin këta tanët. Po mafja të vretën për nëndim. Mafja ka vrarë. Pa tjede. Vrarë e ku vrarë. Unë nuk dish që kanë bërë këta, unë ditë marë masat. Nuk kanë qenë gjëndja e tilë në Shqipëri, dhe më thënë, opozita shqiptare të akuzuarit e Shqipërisë nuk janë atë nivel, kemi realistë, po unë thaj se që do të në një koncept generali, një koncept përgjithshëm, jo në një koncept singular, një fakt konkret. Duhet keni parasysh një gjë, zonjë, logika e cënë nga një moment general, në një momenti general i logikës, i përgjithshëm i logikës, nuk të nëzjerë fakt. Po ama kalon në një moment partikular, të veçantë. Nga momenti partikular, prapë s'ket bërgjë, duhet vishë një moment singular. Kur vjen të momenti singular, i ke one, një fakt, a i është fakti, a i është arresti. Tani vim të këta. Unë nuk kam fakt tjetër, zonjë, unë kam atë që tha Blinkeni. Do të qërojmë, do pastrojmë Shqipërinë nga korupcioni. Pik, mere, gjë e sotë dhe më thuaj e gjeta. Jo, pa tjetër se ajo është bërë tashmë, thua dhe shpesh sa është bërë klishe, pa tjetër. Po në regur pra, unë e kam, kjo që po bëjë unë është retorik, të kuptoni. Qështë ja është, ha do shkohet e kryesori, se gjithë të pjetje bëjë. Tani edhe njerë, duhet tani të flasë për politikë. Po pa tjetër. Kryesori ka maxharancën. Duhet pa maxharancën. Po me gjitha të ata kanë marrë nga maxharanca. I fuqishme nuk preket. Edhe ka i kryeministri i la ministrat. Si mbrojti, po donë të së votonëte. Edhe njerë, zonjë, do t'jemi realistë.
Pyetja bëhet për kokën. Tjerët i lëshon, po më jepni prova deri diku, patjetër pra. Zonjë, më jepni provat për kokën, ta denoncoj unë. Jo, unë po them pritshmëritë tuaja për spaku në raport me këtë, po. Nuk bën dot gjë spaku, zonjë, se nuk kanë qenë budallëj këta që të vënë firma. Do thuash ti po kryeministri që është në burg, gaboj. Me kë gaboj? Me dhëndrin. Dëgjoni, nuk e keni dëgjuar mbrojtjen e Berishës që thotë s'ka asnjë firmë? Po. Rregull. Skape ai dot. Po çfarë ndodhi? Ata i hetuan dhe raportin e ti me dhëndrin. Dhe e kishtë ti dhe raport familjar. Familjar, pra, por... tani t'lutëm. Shumë e vështirë të goditet, kremisi, ku firmas kremisi? Në gjithë botën, jo këtu. Atere, vim të Rama, unë nuk e di se që ka bërë Rama, po ka vën firma do iki, nuk diskutohet ajo, a i fakt. Po këtu tani vim në këtë gjendje. Je, Shqipëria është përball kësaj situate. Ka sulmin e spakut, antikorupcion, dhe po prët zgjedhjet e reja. Janë dy paralele, të cilat në këto momente janë paralele, po kur bashkohen? Do bashkohen dy të zgjedhjeve. Do konvergojnë në një pikë. Çfarë do ndodhë? Shikojmë. S'muta, çdo një, edhe unë, edhe ju, mund ta keni mendimin për këtë pikën, por nuk mund të flasim dot se s'kemi fakte.